Fshati Perëndi në bashkinë e Kuçovës prej vitesh po përjeton një mungesë të madhe investimesh. Ky fshat nuk ka rrugë apo kanalizime të sistemuara dhe ajo që është më shqetësuesja, këtu ka një ndotje të lartë. Edhe pse ky fshat ndodhet vetëm 8 km larg qendrës së banuar, duke se është i izoluar nga qendra urbane. Pusin e kam aty, ujrat e zeza, nuk vem pus. Do pi çuni, do pi nuca. Ku e vëllë? 2 metra thellë. Mos më zavo, ne kshu ajo po. Është 2 metra thellë. Janë ujrat e zeza plot. Të bjetë një mjeci brenda fundove. To janë kanalizimi i vjetër. Rruga jonë i mungon njerëzit që të bëjnë pastrimin dhe ujt vjen kohë pa kohë. Edhe betur me keqe. Keq, që mosha ime. Tani ne te kishim lule, va jo. Për familje dhe bëjmë në më shumë dhe tjetë. Bjen ujra shumë. Banor thos se era e keqe dhe ujrat e zeza kanë pushtuar fshatin. Perëndia si shumë fshatrat e tjerë të bashkisë së Kuçovës në qarkun e Beratit, po kërkon më shumë zhvillim dhe investime, ndërsa banorët kërkojnë me të drejtë kushte më të mira për jetesën e përditshme.